Kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, tha se rajoni i Ballkanit gëzon nivelin më të lartë të paqes, lirisë dhe demokracisë në 25 vitet e fundit, por kjo mund të ndryshojë nëse Rusia triumfon në Ukrainë dhe nxit zgjerimin serb. Në një intervistë për Associated Press, Kurti argumentoi se një Rusi më e fortë do të trimëronte Serbinë dhe më pas jo vetëm Kosova, por edhe Bosnia, Mali i Zi dhe ndoshta Maqedonia e Veriut do të rrezikoheshin nga ato që ai përshkroi si ambicie ekspansioniste serbe. I pyetur se çfarë do të nënkuptonte për Kosovën dhe Ballkanin nëse Rusia do të triumfonte në Ukrainë, Kurti tha: "Me Serbinë që është hegemoni rajonale dhe bashkëpunëtore e Rusisë, këto 25 vite paqe, liri dhe demokraci në Ballkan, të paprecedenta në historinë tonë, do të jenë sërish në rrezik. Presidenti despotik Putin do të inkurajoj të vazhdon të mëtej me përpjekjet e tij për destabilizimin, aq më tepër nëse ai ndihet i suksesshëm në Ukrainë. Unë nuk dua të besoj as teorikisht se ai mund të fitoj, por kush mendon se ai mund të fitoj, është mjaft problematik." Kryeministri i Kosovës theksoi se është e rëndësishme që perëndimi të qëndrojë i bashkuar në mbështetje të Ukrainës, ndërsa ai vend mbrohet nga agresioni rus. Beogradi dhe Moska kanë raporte mjaft të mira, dhe Serbia është ndër vendet e pakta në Europë që nuk u është bashkuar sanksioneve të Bashkimit Evropian të vendosura ndaj Moskës për shkak të nisjes së pushtimit të Ukrainës në shkurt të vitit 2022.